Ka nivelin e investimeve, shpenzimeve që i bojnë, do më thonë, jënë zero. Për 9 muajt, a zonë, Ministrit Kryesore të Ekonomisë nuk kanë arrit mesatorën as 5% bugjetit që e kanë për investime kapitale me shpenzu. Për shembull, Ministria Bujqësisë, Ministria ndër Ministrit më të rëndësishme, për 9 muajt 0% investime kapitale ka shpenzu Faton Peci. Ministria Administratës dhe Pushtetit Lokal, Elbert Krasnici, 0%. Ministria Financave, që bën bugjetin, që e përgatit bugjetin, Hekuran Murati, 6% për 9 muaj. Me një, do më thonë, nëse do duhej me investu si pas planit, ishdo është dikun 70%. Po, 70% ishdo është me shpenzu dhe nëntor. Ministria e Ekonomisë, Tartone e Rizvanoli, që po mburë, që po punojnë, do më thonë 7% e ka shpenzu bugjetin për 9 muaj. Ministria Shëndetësisë, kësë sektor ka nevoj për investime kapitale ndoshta mas shumëti. Arben Vitia për 9 muaj 8% bugjetit. Për çka po vlasim? Kush ka shpenzu mas shumëti pare? Që ditresh Ministria Punve të Jashtme dhe Diasporës që i kam bledi sa ambasada. Kam bledi ambasada. Po, dhe Ministria Mbrojtjes dhe Punve të Mbrenqme që kam bledi armatim. Po edhe të këto... Me ato që të mbrojtja jo mbajt porët. Edhe të punë të mbrojtme si jo në kry vjetë do prej. Po këto do më thonë gjitha shpenzimet i bojnë pa ju nështru procedurave të prokurimit. Do më thonë prokurim rëzhvillohet, prokurim sekret. Edhe ka shumë pikpytje, diskutime se qysh bojnë, qysh zhidhen ofertusit, qysh shpenzohen porët. Për shambull dhe në raportin e progresit, këti viti thuhet se... Rrëth 80 milion institucionet e Kosovës i kanë shpenzu pa me procedurat negociume. Dhe më thonë e kanë marë një ofertus, e kanë thirë, hajde të të mere tenderin, veç me një njeri, nuk ka pas tender të hopër, 80 milion. Dhe më thonë, këto për post që nuk shpenzojnë disa ministri, ka dyshime që ka keqpërdorimet të mëdhaja të bugjetit publik. Kjo është e cekur edhe raport progresit, 80 milion. Me procedurat negociume, këto gjitha jënë dyshume që ka hajni e korupcion. Në me thonë, është një shumë, nëse është bugjeti viti tashëm 800 milion, 80 milion, 10% e bugjetit, dyshohet se jënë keqpërdorë, njëra ndryshme, spaku. Nëse e kemi realizu shmërin e investimeve kapitale, ka së të ullët, ka kanë vështrimet të ndryshme që kanë dodhë me ato pare? A bartën prej në vitin e ardhshëm, nëse po qysh dhe a konsideron të pric, apo ka ndë një shpjegim tjetër, nëse nuk është në gjendje qeveria me i hargju pare që ka ndodhë me to? Po, më lejani, në fillem, kisha pas qep me pas një qasje kështu matë përgjeshme për bugjetin, si kategori, që mirë që opinioni ta ketë me qenë sot teme ditës, njësërën kuvend. Njësërën kuvend është. Edhe është tema majë rëndësishme vjetore për një këmbë. Përveç kushtetutës. Bugjeti. Bugjeti është instrumenti kryesor me cilin realizohen politikat ekonomike të një vendi, të një qeverijet caktume. Të thonë, me bugjet i zjetë gjitha problemet që ka premtu, e që synon me i premtu, me i realizu.